Degë alternativës në të Dovë, Sërishe ka zgjedhur Dritan Bexhetin si kryetar dege, ndërsa në njoftimin e degës thuhet se ai është zgjedhur me shumicë votash dhe se ka mbështetjen e degës. Kohë më parë, Dritan Bexheti dhe ish-drejtori i Hekurudhave Majan Veseli u përjashtuan nga kjo degë. Në fotot e publikuara duket se në mbledhje ka marrë pjesë edhe deputeti Hysni Ismaili. Duhet theksuar se kryetarin e degës së Tetovës e emëron dhe e shkarkon kuvendi i degës së Tetovës. Udhëheqësit e partisë duke mos u konsultuar me degën bazë vendosin të shkarkojnë dhe përjashtojnë nga partia kryetarin e degës dhe funksionarët e degës vetëm se kërkonin mobilizim të strukturave. Kjo rezultoi me mbledhjen e djeshme ku kuvendarët e degës së Tetovës me shumicë votash vendosën që edhe më tej detyrën ta kryej Dritan Bexheti si kryetar dege. Lufta demokratike do të vazhdoj brenda partisë alternativa për të mirën e partisë. Sekretari i përgjithshëm i alternativës, Zeqiria Ibrahimi, një javë më parë tha se Dritan Bexheti më nuk është antar i degës së Tetovës dhe kjo degë funksionon pas një problem. Në partinë alternativa, në të gjitha organet janë të gjithë dakord që ky bashkëpunim të zhvillohet. Ka individ që mund të kenë edhe mendime të ndryshme që ne i respektojmë atë, nuk ka asnjë vendim dhe asnjë mbledhje të degës të Tetovës që e ka kundërshtuar këtë lloj bashkëpunimit, edhe vetë kryetari i degës të Tetovës, i cili më nuk është antar i partisë sonë, edhe ai, më thënë, atje ka dalë si individ dhe jo si përfaqësues i degës të Tetovës. Kështu që dega e Tetovës të funksionon në mënyrën më të mirë dhe nuk ka asnjë problem. Televizion 21 gjatë ditës u mundua disa herë të kontaktoj me zëdhënësin e partisë Orhan Murtezani, por ai ishte i pakapshëm dhe nuk ju përgjigj as porosive me shkrim në lidhje me rizgjedhjen e kryetarit të degës së Tetovës Dritan Bexheti. Javë më parë, përmes një konference për media, 1/3 e kuvendit qendror të alternativës i kërkoi kryetarit Afrim Gashit ta shkarkoi Bekim Salin dhe Zeqiria Ibrahimin me arsyetimin se nuk e kryen obligimin që kanë në parti dhe nuk janë të denjë për postet që mbajnë.